Nëse unë nuk e vazhdoj stomatologjinë, ku me shku dikun në mërgim, dy klinikat që kemi, kapaciteti jonë është të pranojmë 50 termine mrena ditës. Se familja jem, baba është stomatolog edhe gjithherë prezenca ime afër tina, gjysh e kum ndje edhe kom thonë që i vetmi profesion që muna me pas sukses është stomatologjia. Edhe u takova me babën, më thotë çka do me vazhdu, edhe pse nuk e kom pas në asnjë mënyrë imponim. Edhe ju pata referu me këto fjalë. Nëse unë nuk e vazhdoj stomatologjinë, thjesht ku me shku dikun në mërgim, se një punë tjetër nuk e du unë përveç stomatologjisë. Pata fatin edhe u pranova në Universitetin e Prishtinës. Masi regjistrova fakultetin, e kisha pak një ndjenjë se qysh ka me shku studimet. Edhe vitin e parë, si çdo student e ka atë brengën se apo mu ja dal, as po mu ja dal.